Shko aman, hape derën se po më qiqi. Po i pingu se na çave karën, se kam thënë të më lësh rahat kur jam në banjo. Qa të bëj unë tani? O pinga, që që nga atë raku të bëj unë qiqi aty aman. Qa mi zhurë se ta. Qa bën e ti mut? A, si më do njëri në këtë shpi, jo, po iki. Thyri mi ati pingut se marova punën. Shyqyra sot 4 orë. Ej, zoti ma shyqyr lirova më në fund. Pingu! Babi? Pse e bën zhurën tokë, legen kështu të kam mësuar unë ty, e? Më falë ba për kokë tate mrapa dashje. Po i kërë mut. Më në fund marova punë, po iki njerë nga kuzhina. E më pingu e pastroj Po e iku zhurën. babi se na çave kokën. Tha radhë do iki me vërtet nga shtëpia, nuk mbrihet më me këta njerëz toksik. Ua, po i qa janë këto ti provoj njerë. A, ky ka shkarë fare nga trut më lura. Më në fund s'do më qenë Karen më me këto muhabete. Si drejqen ulesh te kjo gjëja s'po e kuptoj Po fare. që do bësh do thysh vocënë, ço më nga aty se ta futa i shpull.